Taksa e pasurisë që njihet ndryshe si taksa e banesës do të paguhet në zyrat e ujësjellës kanalizimeve. Ky është vendimi i Bashkisë Tiranë. Tarifa do të nisë të zbatohet nga janari vitit që vjen. Por qytetarët e kryeqytetit do duhet të kryejnë një vetë deklarim pranë porteleve të ujësjellësit lidhur me sipërfaqen që ata kanë në pronësi. Procesi vetë deklarimi do të zgjasë jo më shumë se 4 muaj nga janari 2019-s. Më pas do të jetë kompania që do të nisë përpunimin e informacionit të taksapaguesve me qëllim verifikimin e sipërfaqes. Edhe ky proces nuk do të zgjasë më shumë se 2 muaj. Kjo do të thotë se minimalisht pagesa e kësaj takse do të nisë të aplikohet nga muaji korrik 2019, pas përfundimit të zgjedhjeve vendore. Ajo që mbetet me pikpyetje është se si do të veprohet për të gjitha ata taksapagues që nuk paguajnë faturën e ujit. Sipas vendimit të bashkisë, do të jetë drejtoria tatim taksave, e cila në bashkëpunim dhe me zyrat e legalizimeve si dhe me hipotekat, do të saktësojnë godinat e banimit si dhe ato për aktivitet tregtar. Duke u referuar ligjit të miratuar, përjashtohen nga pagesa e kësaj takse pensionistët kryefamiliar, familjet me ndihmë ekonomike apo personat invalid, si dhe çdo familje që përfshihet në shtresat në nevojë. Sipas për llogaritjeve, vlera e taksës për godinat ambient banimi është 0.05% e vlerës, ndërsa për aktivitet tregtar është 0.2%. Tashmë të gjitha bashkitë do të përcaktojnë agjentin e tyre të mbledhjes së kësaj takse me vendim të Këshillit Bashkiak. Në bazë të llogaritjeve në Bashkinë Tiranë, taksa e pasurisë zë afro 18% të ardhurave totale të këtij institucioni.